Përshëndetje. Do vazhdojmë sot në ushtrime me përqindje në klasën e 8. Rezultatet e të nxënës janë: gjejmë përqindjen e isasie, gjejmë rritjet dhe zbritjet e përqindjes, shprehim në përqindje një pjesë të një madhësie, krahasojmë rritjet e çmimeve dhe të pagave, krahasojmë pjesët. Në këtë temë mësimore janë përzgjedhur disa ushtrime, të cilët kanë të bëjnë me kapitullin e përqindjes. Pasi kemi mësuar se ç'është përqindja, lidhjen e përqindjes me numrat dhjetor dhe me thesat, gjetjen e përqindjes së një sasie, shprehjen e një sasie kundrejt një sasie tjetër në përqindje, sot po trajtojmë disa ushtrime për t'i konkretizuar dhe për të përforcuar njohurit rreth këtyre çështjeve. Ushtrimi i parë: radhitni në rendi arritës 65%, 0.7, 25%, 35%, 35% dhe 0.48%. Si që shikoni, këtu kemi përqindje, kemi numra dhjetor, kemi dhe kryesa. Për të bërë renditje në mirë, në duhet që të gjitha këto të shprejnë ose në numra dhjetor, ose në kryesa, ose në përqindje. Unë këtu kam zgjedhur që numrat dhjetor dhe ato dhe thyesat i kthej në përqindje, duke kujtuar rregullën që kur kthejmë numrin dhjetor në përqindje, mjafton të shumëzojmë me 100 dhe ndëm shenjën e përqindjes për 0.7 e 70%. Ndërsa kur kthejmë thyesën në numrin dhjetor, pjestojmë numërusin me emërusin, 6.325 i bëjmë 0.64, e shumëzojmë të përsërim 100 dhe 34%. Pasi i kam shprehur që të gjitha në përqindje, unë bëj renditjen, që është renditja 0.48, 35, 16, 25, 65%, 0.7 dhe 85%. Kujdesu edhe njëherë ata nxënës që në vend të renditjes së këtyre numrave që janë dhënë, shënojnë numra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vazhdojmë me ushtrimin e dytë. Një kuti boje kushton 400 lekë. Vlera e saj rrit në 35%. Sa është çmimi i ri i saj? Atëherë në fillim gjejmë se me sa lekë rrit çmimi i kutis. Gjejmë 35% e 400-s, i bën 140 lekë. Pastaj çmimi i ri i saj u bë 400, që ishte plus 140 lekë, u rrit 540 lekë. Ushtrimi 3. Altini bleu një biçikletë 8500 lekë. Më vonë ai e shiti atë me 5.151 lekë. Sa përqind më lirë e shiti ai biçikletën? Zgjidhja. Në fillim gjejmë se sa lek më pak e shiti Altini biçikletën. Nga 85.000 minus 51.000 del 34.000 lek më pak. Këtë shprehim në përqindje të në sa përqind më lirë e shiti biçikletën 34.000 kemi 85.000 duke bërë pjesëtimin numërusit me numërusit e 0.4 e këtëjmë përqindje 20%. Përgjigja është sa e shiti 20% më lirë. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës, që është ushtrimin numër 4, që si shtëm pak më përpala, neve shpesher në duhet që të bëjmë edhe krahasime duke përdoru përqindje. Ja si dhe provet për zgjidhjen e kësaj situate të kushtrimi nr. 4. Të kjo tabela jepet informacion për mosh në banorve që jetojnë në tri fshatra, cili nga fshatra të ka banorët në të vjetë. Janë tre fshatra, fshatra A, B dhe C, banorët në 50 vjeqë, këtu kanë 180, këtu 420, këtu 276, dësa mbi 50 vjeqë, këtu ka 20 banorë, këtu 60 dhe këtu 24. Kërkesa ishte cilin nga fshatrat i ka banorët më të vjetër. Më të vjetër kuptohet do gjejmë ata në kush ka më shumë se 50 vjeç. Meqense numri i banorëve në fshatrat në këto fshatra është i ndryshëm, atëherë ne nuk mund të krahasojmë duke parë vlerat 20, 60 dhe 24, por metoda e mirë është që ta kthejmë të shprehim në përqindje banorët që janë 20 vjeç për secilin fshat dhe pastaj të i krahasojmë. Për para kësaj gjejmë ose plotësojmë kolonën e fundit të tabelës, sa banor ka gjithsej, aja 200, 500 dhe 300 banor. Pastaj shprehim në përqindje banorët e vjetër kundrejt gjithë numrit të banorëve për fshatin A. Banorët e vjetër bëjnë 20 të 200, 0.1 ose 10%, për fshatin B me për një lloj 12% dhe për fshatin C 8%. Pastaj duke parë këtu,
krahasojnë përqindje dhe duket që në fshatin B jetojnë më shumë banor të vjetër, pra banorët më të moshuar e ka fshati B. Ushtrimi 5. Këtu ndërthuren njohit mbi përqindjen edhe me njohit mbi syprimen dhe perimetrin e katrorit. Tot perimetri një katrori 16 cm. Brinja ti u rrit me 20%. Gjeni sa përqind u rrit syprina e ti. Para se të vazhdojmë zgjidhjen, bëjmë një analizë. Katrori që ishte në fillim ka një gjatësi brinje të caktuar dhe ka një syprim. Kur brinja ti rritet me 20%, atëherë ne përfitojmë një katror të ri me përmasa të reja. Kjo që sipërfaqja tjetër do të jetë ndryshe. Dhe ne të gjejmë dhe se sa përqind është rritur syprina. Arsyetojmë në këtë mënyrë. Sa ishte brinja e katrorit në fillim? Ne dim që perimetri ishte 16 nga perimetri 4 hera, ne dim që brinja e katrorit në fillim 16.4 4 cm, dhe syprina e tij në fillim ishte 4.4 16 cm katrore. Gjejmë brinjën e katrorit të ri. Brinja e katrorit të ri është 20% më shumë se sa ajo e katrorit që kishim në fillim. Atëherë, sa centimetra u rrit gjatësia e saj? 20% e 4 cm, sepse ka që ishte brinja në fillim. 20% e shumëzim për 4, u krejmë e primi dhe 0.8 cm. Me 0.8 cm u rrit. Atëherë, sa centimetra u bë brinja e katrorit? Është 4, plus 0.8 baras me 4.8 cm. Sa centimetra katrore është tani syprina e katrorit të ri? Është 4.8, shumëzim për 4.8, e barabart me 23.04 centimetra katrore. Gjejmë se me sa centimetra katrore u rrit syprina? 23.04 minus 16 që ishte në fillim, 7.4 centimetra katrore është rritur. Këtë tani është prej në përqindje. Me sa përqind është rritur syprina e katronit? Bëjmë raportin 7.04 me 23.04 dhe 0.30555. Rumbullakojmë me dy shifra pas prese, 0.31 dhe themi 0.31 100 baras me 31% dhe përgjigja është se syprina e katronit u rrit me 31%. Dhe ushtrimi i fundit që kemi përzgjedhur lidhur me përqindjen është. Në një klas, 40% e klasës janë djem. Vajza janë 5 më shumë se djem. Gjeni sa djem dhe se vajza ka klasa. Arsyetojmë këtë mënyrë për përzgjedhjen. Në që 40% e klasës janë djem, atëherë 60% e klasës do të jenë vajza. Pra vajza ka 20% më shumë se djem. Me që në klasë ka 5 vajza më shumë, atëre këto 5 vajza përbëjnë 20%, pra këto 5 vajza të ishën shumë, përbëjnë 20% të nëzënzët klasës, pra ndaj shkruajmë që 20% të regojnë 5 nëzënës, 1% do të regojnë 20 herë më pak, 5, 5 për 10, baras me 0.25 nëzënës, pra 1% 0.25 nëzënës. Po 100% e klasës që janë nëzënsit, do të jenë 0.25 shumëzim për 100 do ta bëni këtu e barabart me 25 nxënës. Pastaj vim te kërkesa që kishim në fillim, gjeni sa djem dhe sa vajza ka klasa. Për gjeni sa djem dhe sa vajza ka klasa, në vetë dim që 40% ishin djem, shu që për gjeni sa djem ka klasa, gjeni 20.125 baras me 20.25 baras me 1.100 baras me 10 djem. Shu që vajza do t'jen 25 ishin nxen, gjithë nxesit minus 10 djem baras me 15 vajza. Kaq për orën e parë, ju të meni dhe detyrë shtëpije, faqen 137 nga pletoria punës. Ju uroj punë të mbarë.